What? Ja, thot në barkë një shtinë o fit. Menova që është tjetër kush. Që këtu not allowed kamera. Edhe të me kini shti birë për të kalcaj. Edhe që të që të fitem për pune. Që të se ki për të shashtri së burë. Edhe dosh me thirë me birë. Dosh me thirë birë, me lajmëru para se marrë. Po s'keshe bre numër tonë të s'po mon kontakt me kërkon. Veç kallzon a Liridon që shebre, ma të s'kena pa. Mirë be, mirë, mirë. Qa më të kallzu e birë? Edhe 10 vjetë më s'po po na njejtë. I njejti ven, i njejti mut, i njejti sherë. Këtu s'në rënë sen birë. Këtu veç muti në rënë. Nejse, edhe muti veç rënditje në rënë, a din se s'është se në rënë, a din, se me më bur, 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 shi, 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 dill, dill, shi, dill, bur, a din, që ke rënditje në rënë, se s'është naj sen. A, so? Një e gjysë. Qa kene be me këto një e gjysë, be vlla, qa kene me këto një e gjysë? Ku me lanë në gjysën tjetër, hajt? Ku me lanë, kallzëm? Po prishet, po del afate, po bëhet bajat. Ka bis të dy, nesër më bjen pare, tek, ik. Ty be vira, i kom ranë fije, jeta po shkon mirë, u knaqa, mirë, mirë. E çka je tu punu qëtash? Qëtash jem tu punu momentalisht biznisin më të mirë në botë, me farmaceuti. Do me thonë, qa i bjen farmaceuti, i bjen kur ka nis mi nal Xanaxat edhe antidepresivat, do me thonë barnatorët që mos më dhon pa recet, që ato ja kom nisën e biznisit. E ti ku pi merr ato? Po i marrë dogon. A din ato ku ja zgjësojnë, Gilan. Gilan në Faruki është aty, e ai ma qel derën, unë shkoj aty e marr një aceton, ja u fshi këto, ja u fshi veç afatin, ja u bëj me kemik nejse, që e po vrejet ka pak, po nuk ka lidhje, do më thonë ja u fshi sar, po efektin për ka të njëjtë. Se për myshtërive që kum bojë tash bëjë shumë, efektin e ka, do më thonë, E kërkesa po ka shumë, a? Shumë birë. Motra jote dy herë konë, ka lypë të në. Nëse, të rajta së konë dy herë, më një herë. A që vërte kishe birë, kërca, për të më në tavanish. A që myshtëri më ka pru birë, në tjerë të po pinë antidepresiva për të. Aja kërc, kërc birë, kës, sfarë. Veç, okej, hajtë kallzom çka ka ndodhur me Gixhën, bre. E, ce, që kjo, qëtu është shpia jem, unë qëtu ri, qëtu flej, qëtu ha, qëtu pi, e kom investu për ka dal dale, besoj që qëtu është aparati i kafës, qëtu është adin tenxheret, dikujna nëse i nxehet furriki, mi anal, adin pak me qitë bot, psst, se gjinja po bon të lashën, po kuhen. E bidonat i kom nalt, verës pe kom ma let, a din se pilo mu nxe pi diellit, të naj po lana, po dimrit pe kom pak problem, din se ftoft po një herë n'mujt po lana, ça me bo, era pak po na vjen kushlos po s'ki ça ban. Po mirë, mirë, nuk ka keq, nuk ka keq, ka dal dale besoj që kena me dal që edhe aparati i kafes qëtu, u knaqa, ça me bo. E kom edhe knusin qanej mrapa, a din, Ai bile ma ka ndreq orarin e fjetjes, se tu e njek derisa pe nxo, po m'del gjumi, si alarm mu ka bo. Majmun është, a? Oh. Oh. Ço bo vlla? Të ka hup udha në bëra, ço bo? Ça ki? Dashtu me hi? Ku me hi more ti? Ti me hi në kerr temin, a? Qëtu, oh, më fal, më fal. Fal se u habita. Po vlla çka kështu një orë është 5 euro, 2 orë është 7000 euro më doket që atë dikon, jo. Nëse jeni grup vlla, sa veta, 6-7 veta nëse jeni, a blen, unë veç një gjysore muj me hi, edhe dal ju vazhdoni masanej, shka përderdnu, jo u boj pa pare. Po menoj, qysh dush, ha? Unë jam me femën. Më fal, më fal, fal se u habita, menova se dikush tjetër. E, ani, po, kështu, do me thonë, ty muj me ta bo 2 orë, A i ki 5 euro, vëlla? 4? Okej, 2 orë. Okej. E, me suxhuk a pa suxhuk? Kon. To, tostin. Jo, jo, kena hongër. Po, se është include, thash me shfrytëzu ofertën, a vjen? Po nejse ti e din, se kjo është kogja hotel i serioz. Dhe i plotëson krejt standardet evropiane. E, pse se dhe adin atë forën kur të veta për tost, qysh dush veç baba hin në salon, jo. Qysh dush ti shkon në kulm, halla vjen ma vonë, kjo ka dole, pit be. Na hi mrena ti del jashtë. Ky ky jashtin jo. Nëna jote si pridon cullak? Qysh ke bre kjo? Po, nëse ki fjalën, qysh dush tani hajna bukë? Po dhe qysh dush tani hajna hajna që qysh e tha diç ky? Po ç'është se ç'do kishte edhe unë edhe unë. Uja deshte? Jo. Jo? Ish, këgja i kalë për mdokësh, a di kështu, uj, mos lëptë naj kur të nxehet furiki, me thonë, bir ma duj se ta kërcas 200 euro ta bëj ujin. Apo dhe nësë vetëm, kallzo. Okej, dy shishe. U bë, mirë shumë. Tush kabina ka? Tush kabin... Po ka, ka, e kom porosit te tema i qeramika, po më vjen sot ose nesër. Se kom e shtru këtu edhe me pllaka, me krejt, e kom e bo bet, me të kujt me me nejt. Po serioz, serioz ka mu bo kjo hotel shumë. Ta dish. Nejse vlla, ani, mirë. A më jap çelësat? Po, po, çelësat, çelësat. Qe vlla, çelësat, e... Mos e mërdhes fort ti, a din, ka dal dale. E shllapit në e knaq në krejt kupe aty jen. Pa zë e vjetën. Hej! Hajde, shihmi, ha? Ciao! Ku jeni më majmuna, pas ka marrë malli mi u fa. Ku je be gishti? Qysh je ja? Mirë, mirë, mirë mos me dhënë fantazia. Prej që... Prej që qysh... Prej që... Ma, qa kish të thonë bre? Po ke të thonë prej që diçka. Unë e kish të thonë qashtu, a? Jo, që s'ka o burrë. Ani be gisht, kallzon veç që që të biznis që e ka bon me to. Cili biznis, o vlla? Po që kë me pick up që e kallzove diçka. E... A, po, kë biznisin që e kom qelë unë, qëtu jom të lëshu me qira, një ore, dy ore, a din për, për çiftet të pësa martum, për kësi që janë të martum, për bura që vjen burri, do me thonë i martum, vjen me një gru tjetër, ose gruja vjen me një gru tjetër, ose me naj burr tjetër, si sen, ose kësi open relationship, po flak po shkojnë këta të bankave. A din në pauzë, pi 12 deri një, ata patare po bëhen. Pi ka rënë gjinja. e qëtu e kom këtë, a din, recepcionin, vjen e merr çelësin qëtu, të na i del për xhami, Munësh një, dy, tre herë me ja bo tit tit, e vdin, nëse don, del anej, hin ka korridori, se po po du me investu valla. Po du me investu me bo me me tusha, me leda, me televizora, me më thet thash, me shumë sene, a din se investim i mirë o burr, tash të shohim. E me Liridonën e po? S'ma përmen. Liridoni se shumë ka marrë malli për atë majmun. Pse qa ka ndodhë? Me kënë. Me Liridonin dhe? Mos ma përmen se shumë ka marrë malli. Sot bon një 10 a 15 vjetë që ka shku në Tajland. Jo be asë një vjetë se ka gitë që rinda. Ti, a, ma mirë se unë e pedina, ti mu po do me më kallzu që sa bo... Sa, sa vjetë jëmë bo, a? Ani pra e mërzit kur shkaj. Kush? Liridoni be gitë. Ha, mos ma përmen Liridoni se shumë ka marrë malli për të. Që o ka livrit be që kjo? Oh, fal, da, fal. A të, a të ndihmoj? Jo. Ku, ku, ku? E që po i ke averi, ju kishë nëzej purini. Kuku. O, të lumë shpirti. Unë e ka ti më Ay. Po shujve o bir, shujve bir, mo nalo, nalo bir ktheu o bir. Hajde bir se se kthena, kthena bir edhe une. Kur kthesh bir? Po kthena o bir, mas një, zja 10 vjetë bir. Ku po shkon? Në Tajland. Tajland? E në anën e vizave që i kanë shku që të viza çdo i dyti po shkon. E qysh veç me një kese po shkon, e? Po mirë se atje i bin teshat me dron, se është një farë sistemi atje. Me dron, a? Po. Teknologjia! Po. Ka mrri teknologjia! Hajde, hajde Erika se, se po m'ik treni. Ej, ka, ka do, bir, qysh po t'ik treni? A me bo me t'ik treni të këcen magari, thoj? Hajde bir, hajde bir, se nuk kam vakt bir, hajde. E bir, a mujtë me marrë vesh ku po shkon? Qysh be bir ku po shkon? Po de, ku po shkon? Po në Tajlandë bir, a tash në Tajlandë po shkoj. A, po. Ej, no, në Tajlandë po shkon, a? Me masazher ka atë, a? Qysh? Me happy ending, bir, a qysh? Mos e bo qëto në fund. Bir, bir, shuj bir. Që? Mo bir se edhe ato janë motrat e dikujt, a bir. Po thu edhe motrat me happy ending, a? Ika, ika se m'iku treni, ika. Ka dole, be, ka dole, mos e kot, do bir, ka dole, ka dole prit të pështjellëm një, bohëm dhe jo bir. Edhe haja një banane se mos po të shkon barki rrugës. Jo, be bir se nuk më shkon, ika bir, ika se do më m'ik treni, jo bir. Ika. Haj, haj, ka dole. Hajde. Po shkon, a? Po shkoj. Sigurt? Sigurt, hajde. Hajde, bir. Hajde, hajde, hajde. Kujdesu për vete, bir. Hajde, sa di që, Hajde. hajde, hajde shimi. Hajde, Hajde, hajde. ec, Ec ti. ec, ec, ktheu ti. Jo, hajde, unë po të pres. Po, ktheu, o bir, Hajde, bre, ec atje! Mos e më nervoz! Po ec, o bir. Po që të po du me të vrit! Dehuni të retkaja, të zi të ulqinit, dehuni e mos më... Po ec, o bir. Dehuni... Hajde, hajde, ec ti, ec, ec i lup! Dehuni e mos më... Pati, pati, keq shpirti më gati, pati, pati. Te dua! Tirem! E pse e ki rrejt Gixhën që e shku në Tajland? Pse be bir po të intereson, pse be bir të njëjtën je përzin punë të hallkut. Jo po naj sen be, po ai ish mërzit për ty, a din. E çka ndodhi që u largu me Petina? Po s'po ta qare, o bir, nuk po ta qare, bir. A di ku kon kulmi, që bir të kallzoj. Kulmi u kon, kur e pata njoftu Gixhën me një, me një, me një dost temin. Do me unë e kom pas një dost, një diler. Unë e kon kriminal kësi, edhe nuk u kon kësi dileri që shet edhe pasul, si Shqipnis. Unë të më kriminal, kriminal. Amo djali mirë fort. Fort djali, djali dukat. E njoftova Gixhën me të. Ja nisi me morë droga borxh pi tina, bir. Do me nuk lejke drogë, o bir pa morë. Me ne kesh i kone 20 vjetë. A dil kena për diskoteka, a dil kena ne. Dhe një ditë janë shejtësinci. Tri herë në emergjencë u konë overdozë. Po kulmi që u konë mas shumë, të do me thonë, u konë kur një natë, të këshyrë në Instagram, ja ka qu femnën e vetë, qëti dilerit, jo femnën e Gixhit, femnën e dilerit, ja ka qu në Instagram të ja bo, qërë qërë bira çfarë cope, ku ku që shekësha, putësit. Pjer tani ai duli mbledhi burrat, dul dashti me vra sene, u bo, do me thonë guq, krejt muhabeti. Tani edhe një tjetër sen që u kun, që ka e ka bo alo, ma më të Gixha u kun, një kushëri veti anesteziolog. E ky tani shkojke në spital e kërcënojke ato për mi dhonë në anestezion. E, që si farë për ka bo bi, a di që u kun mas shumë të kështu kulmi, kulmi, kulmi. U kon, kur për një dhetë shërbori, ja ka bo nismës komplet kampanjën, edhe ka votu për ta. Tash ti para me në birë, sa të shme konin varën. U pat bo... Berbat. Berbat e pas ka bo, a? A, va, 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 va. Që ku e pas ka gjujt lopa. S'po heket kjo të këka mamëti. Ngej. Aj, kuk. Po nuk bojnë bre qështu as shpit vetë bre nuk bojnë. Që be që kam bo bre? A, të kallt ishin konshtë. Qër, qër, qër. Kjo të këka e pa përdort. Më shte gjuj se gjyne. A, va, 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 va. Të në antë, të në antë. Me që unë autolar, jo burë. Yeah. E që kishe shit votën për një dheqe? Kush bre e ka shit votën? Jo s'po më kujtohet mu që kom shit naj votë. Jo be mos shkef fake news a më seriozisht mos më bë stila. Nismës e kshep. Nismës? Ha, po, që tash po më kujtohet. Po thash, a din, veç t'jau kaloj pragin, po pak para se me mri n'prag ata tërt, e kur qysh me hy në prag. Pse, pse lidha, be, që, pse po folim për prag, s'pe di që tash s'po më kujtohet. A e paske lanë barin po doket? U, moti, që një 4 vjet, s'e man men kur e kom lona. Prej që kur u, ka dole, prej që kur u kon Kennedy, Kennedyn e kam vra, Tënaj u kon Bill Clintoni, ai që ja patën bo këto bustin na dorën na na që që kaq, Tënaj Bill Clintoni shkoj, erdhi Ibrahim Rugova, jo, Tënaj erdhi Donald Trumpi, hini Obama, ja bonën ku po shkon, mati vallajn se di. Do me thonë s'po ngre mo, a? Jo, më çfarë ti? Jo, se majnë men kur hiq. Që shumë mirë jam. Qa ki gish tash? Që tash vi, veç pak. Qyre që të sen? Gjigja e mirë. Po mirë. I që, edhe një ta bëj, që? Jo, se di qysh. Prit be veç pak. Ku jeni o biqa? Fal, sa kushton me flejt 30 minuta? E, mi qu pësh 30 minuta në gjumë, vallajnë, s'po di që me të thonë. Jo, po më në kerr të ti me flejt. 30 Ha, minuta. po, po, po. E, 5 euro e ki me derë qel, 10 euro me derë mshel. Që, qëtu i ki çmimet o vlla. Një orë 5 euro, 2 orë 7 euro, 3 orë rënë koft. Që me derë mshel? Ajde. Knaqu! Gjigj, He, a kini na e sen për Liridonin? Po mos ma përmend Liridonin se shumë ka marrë malli për atë lopë. Jo, po du me thonë, a ki na lajm prej ti? A, po, po, ma ka qu një, një letër. Jo, zemrë, na shumë mirë është. Qyre, se më ka haru. E, pse qyre. O Gjigj, po vreje që montazha me Photoshop e ka bo? Po, më shumë bëj gjeste ti mu qyre njeri me dy femna loqka. Qyrja kocka, ca veri, ka arrit, ka dalë në selamet. Që edhe që të më ka shkru diçka që ta lexoj? E, e, evla, evlat, unë kam, unë e kom, unë kom mri mirë, qysh, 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 qysh pe, po e shoh. Jo, jo mar, maratu, martu, me, dy, me dy femra. Njënën me ta rru ty, me ma rru mu një, hë? Njënën po ta rruj ty, shihemi mas 10 vjete. Që, shkun 10 vjet, u bo. Nëse kishe mujt me kontaktu me to, qa i kishe thonë? Kujna? Liridonit e? Po të kallzova që nuk është dhe këto? Po menaj, a din, nëse kishe mujt me kontaktu, a din, me fol me to, qa i kishe thonë? Ah, po, i, i kisha thonë, shoqënia është pesë gishtat e komës, me bo një më të thy, nuk mund është me ecë mirë, e nëse të dhem koma. Ti hec, po, a din, ta pallon. E çka ndodhi be tash, nuk e përmena kërkon bre? Jo, jo, edhe qysh prej fillimit deri në fund e qova një fjali pas një gabe. Ti shkon Liridoni me një. Po mos tani ve se e kem xhirum që apo kamerën. E pse s'po fol o mut, që po bën gjeste me folë në këtu me kajt 30 herë në dite? Lop, lop e gjallë, gjo, gjo, lop, mut, pisi zonav, debil, kali. S'po m'bjen men që kisha mujt tjetër me të thonë. Kur u konë era jote e parë që ke dash me bo vetëvrasje? Më ka vdek maca jem, mica jem e mirë. Fshi, fshi qyrat, fshi qyrat. A ke pas naj traumë kur je konë i vogël kështu, a je tut pi naj sen, a të ka tut naj sen? Lufta. Po, për luftë, pe di se po, po vrehesh, nuk... Për atë po shihesh, për naj sen tjetër s'të menova. S'ti garant ke pas edhe pare para lufte. Ha? A bëth? A, më the që po ta gjigofin të shpisë shumë. Po. Kush po ta gjigof ma shumë? Po krejt. Tu ja nis prej motrës të vogël, po ankohen që s'po punoj, që s'po ju nimoj, edhe që po dal natën vonë. Po nuk pas kam faj vëllajnë. S'pas kam faj dhe dhe dër ky burrë, dër ky djalë. Me ta, as t'vjen marre hala nana me t'i la teshat, a? As, as, garant as fe, a ki femën? Jo. Nuk më lo me durim qënë. S'ki as femën. Ja, por ti s'ki femën, s'ki punë, s'ki pare, ti veç që lja vorri vetës. O dhe s'ko, ty be ty në terapia unë të kryn sen punë. Po më vjen keq për ty s'të kryn punë, unë e muj, sot dush na mujna me nejtë me fol. Unë e pare të marrë, po, ti, po po më dhimesh. Nëse lyta kohë se ty me po më dhimesh, se mos më dhimesh, të kush atë karës po na për ty, po veç kështu edhe. A mund është më nimu bre, please? Po më qysh nuk muj, veç është në qëtu një 50 edhe që të nërguri, që të nërguri ki këtë qa, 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 qa ki nevoj. Së më pështëm pa terapi të. Hajde, që merë. Kam shumë pacienta, shumë kam myshteri. Në më unë edhe njerë që i këshilloj edhe ju nimoj. Po që be vlla thjesht po du, po du me bo mirë, apo kupton që kur des nesër mas nesër, mu kujtu për mirë, e vdes si burdushi. Se, s'pak birë ti e kështu gjyza se me vjellë kam vjen. Se për keq, bjera për keq, kam bagazh sa dush, keq e keq e keq e keq, për në herë njëri, edhe nalët edhe me nën. Edhe pse ty bëne, nuk është që pas pare se e për atë punë, edhe s'none as me nej për kërkën. Edhe pse, sa të tha ty ben për mu nuk e interesant, as me nëjnë sen. U kry. E, kur u bone psikolog ti? Po qëre bjera, na këtë ka pak jena psikologa. Edhe që të, që të, që të këtë ka pak, edhe ti e pak psikolog, që edhe bujare e pak, edhe fita e pak psikolog. Që ti veç nalë, edhe shko thuj dikujna e kom një problem. Me njerë ta gjonë terapi, mirë. Jo, bjera, unë e veç me gjizën sa jo marrë. Dy herë kësha diplomu dhe i tash. Ja, s'po të mungon heq gjigja, a? Më nga mbaj fa muti se vallajnë e du bir. Basha zëtën e du për një me. Se jena rrit bashk. Unë ma shumë për du vetën bir. Ama ish mërzit shumë për ty be? Po du me ta bo një pyetje kështu bash. Për, për çka ose për sa ose qysh ishe kthy me gjizën prapë ti? Për një shumë të majme të parëve. Po më duket vetë kum po dikon vllashko po të një. A mos ja i AKI-s, apo? S'un të kallzoj sekrete. Nashta edhe më ke po në foto me presidentën. Ah, me presidentën, po. Ngëm, ë, procedura o kështu. Mas pari mi jep 100 eki si ka pare. Tani mund është m'ja nis me më tregu për qa po dohet ideja aty, për art, për biznes, për dashuri, për problemet për dishme personale, do me thonë, për qa do që ki nevoj, muj me t'jep ideja, pa limit. Po, masa nej, unë ja nisi me ta jep idenë ty. Nëse të pëlqen, e mon. Nëse nuk të pëlqen, mi jep edhe 100 eki tjera e muj me t'jep edhe dy opsione tjera. Ë, po në fakt... No, stop, stop, vëllashko, stop, sa harrove, po më duket çka shpejt. Ka parën mas pari, bre? Ah, Ka parën, qa është... A të vinë kupon fiskal, vëlla? ja, nuk më duhet. E, super, se s'ka markë fiskale. E, kësim, mund është m'ja nis me më tregu për çka bëhet fjalë? Se ka jeca e koha vllashkoviq a ki pula se ideja të mushi. Tash parameno pula po ka ideja s'po ka mo. Edhe unë e kom vendos me dal me shit men qështu pi bjen vllashko. A je tu kuptu? Se qyre bile une po përfitoj diçka pi kësaj pune. A gjinja dolin shesin men pa asnjë përfitim. E, a po më kallzon diçka paske ndryshu atlet? Po s'pe sheh bjesht kom hek pi shpina? E kom hek një genc pi shpine. Okej, mirë. Ani, a po ki punë barem? Pa, njeri s'është be i knasht kurr, a je tu kuptu, s'është njeri i knasht kurr, po mirë, se ma shumë po kam punë ata që po blejnë ideja prej meje, se une po mirë, unë jam ok. S'lypi as ma shumë, as ma pak, e qekaq, mirë. E me Liridonin e Gigjën a e pa? Jo valla, moti s'jam po. Moti s'jam po, kështu për një me po mungojnë ka një herë po... Se sa herë, sa herë jam konë me ta ka ndodhë diçka. A je tu kuptu, po ka ona tjetër ma hajrë, ma hajrë që jam larg tyne se është hera e parë që pe qeli një biznes vet, pa borxhe, edhe të met super vllashko. Ani, o kam vjen mirë për ty. Po çfarë mire more, pse po rren? Pse po rren? Po ti si e pes para mec mu biznisi mirë a jo? Se krejt thonë qështu, krejt thonë qështu si ti. Po mrena i myt be një farë inati i keq, e kanë një farë xhelozie, një farë s'kan qef me të po ma të suksesshëm se ai. Qe, nisa mu bo nervoz. Fol, fol ça po doni. Qe pe bi shkurt. Kështu, e kena ba një mision me bashku Liridonin dhe Gigjën. A dini edhe Liridonin kur e takum tha, e vetmja mënyrë që bashkona me Gigjën është, Për një shumë të majme pareve. Na nuk i kena ato pare s'un ja plotësojna kushtet atina. Tham, a din a ki naj ide ti? Fal, a mundesh veç pak me kop qaty me xhiru ça po shkrun? Që e fleta e bardhë? Lexoma ça po shkrun? Shes ideja. Po fiks, nuk shkrun falëm ideja. Po hajt, hajt, mas ju një. A mi veç 20 eki tani kshyrëm. Veç dheti pas na bën. Oh, oh. Mirë, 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 o regjisori karit, mirë. O, më falni. Më falni se i kena ndërprejt shamot. Bëma një allam. A dim, bëne pip, se tash je bo edhe gazetar, kështu e analist e, se na bëdin e di që e ki kohën scheduled. Më falë shumë, po qep një ide, një ide, pianisi me tep, Mos harro që Donjeti është opsioni i vetëm për juve. Se so për ata dy. Kush 20 e kis t'jep, vllashko. Se, qyre, Donjetin me ide të mija, e kum bo mjek. Do me thonë me qëtu dy durbe e kum bo mjek une, e sot po ka pun, do me thonë po prem para ai. Vish mos e harro një sen, që Donjeti është opsioni i vetëm për juve edhe i dën ata dy shumë. Mos harro, i dën shumë. Shumë e di e mira, faleminderit ha. Tamam puna vëlla nëse të dhezmi bjen edhe 80 eki tjera, edhe 90 eki tjera. Mëre regjisori i Akademisë Arteve, artist, i zhgëllë. U kry, hajde, faleminderit. Përshëndetje. Ue, shit! Ue, shit! Ue, çfarë surprize! Ue, shumë keni munguar. Kur s'jam gëzu, që shumë, veç kur kam lindje jam gëzu që ka shumë. Hajde, ulu, ulu, ulu një. Donet, ju shi Donet. E, mirë, mirë, jo. A po doni me pi diçka? Ja, mirë jena Donet. Që me njëherë. Golden Eagles. Golden Eagles, po. Ruj për ti kësi punja. Ruj. Që, a doni edhe një? Ja, mirë, Mere, mirë. mere, mere. Ja, ve s'ka, s'ka nevojë Donet, mirë, faleminderit. E, jeta mira, ko kështë bo, ko kështë bo mjek, ha? E, po, po jam bo e, me një konsulte, a di pe kush jena po, na? E, shkova me atletin u konsultova, i ma dha një ide, ma ndi mendimin e ChatGPT-s edhe inteligjencës artificiale, u bona kirurg, a din kardiak. E, Nisi, po, po më ecë mirë, shumë jeta mirë, po paguna shumë, a din po s'po më pëlqen hiç, pse mrena nuk po nina, që po mungon depresioni, edhe ata dy mutat. Pas, dyshysh na ketë kena qebre mu bo shumë e fitu shumë, a bëdin. Përveç mi. Ani mirë se, uh, jena ardhë me një puna, Donjet. Po, hajde, u dëni. Ju ca pare, kallzoni edhe u kry. Jo, pare s'ka nevojë, nashta qatë 10 shët që ma ka marrë atleti me ma kthy, po ngam, uh, zi sa e din Liridoni edhe Gigja s'jum pa shumë moti, a bëdin ju ndo, edhe jena ardhë te ti me kqyr nashta a mujna mi bo bashk ata dy. A din se uh, pi mungojnë popullit, pi lypin, e Liridoni ka thonë nuk takona me to heq veç, për, veç nëse më jep një pare. Ne po, më ne, po, hajde me një, me një herë po shkojmë, kur, kur po doni me shku? A shkojmë që tash? Ane. Hajde, hajde me një herë. Po a si je ti në orar, Sasha? Prej këti momenti nuk jam mo. I këqe. Më dha shpresë. I thuju pacientave që e, kam punë, e, le të shkojnë te shtëpia. E, po, po, le të shkojnë te shtëpia. Jo, jo te shtëpia. Ej, hiq më bre! O ti, motër! Ec! Thuj, zemra duhet m'u kujdes për to, është organ i ndishëm. Thuju le të dalin, le të ngojnë gërmia, diçka. Edhe mos ta lojnë kerrin aty te bazeni, po krejt poshtë. Që me shku deri në fund atje me ngo. Qashtu. Hiq mos të marrin kerrin, hiq! Hiq, le t'i shesin kerret. Bicikla le të marrin. Po. Ua, thuju! Ndonjëti, ndonjëherë pshton, ndonjëherë pshton, po thojnë ta. Qështu. Hajde, a shkojmë? Hajde, shkojmë.